informacion, ministri... Parlamenti u përfshi në një histori denoncimi për vjedhje përmes recetave me barnat e rimbursueshme. Kryetarja e Komisionit të Shëndetësisë Albana Vokshi deklaroi në kuvend se prej një muaj në tavolinën e kryeministrit Rama është raport kontrolli që ka evidentuar një dëm ekonomik prej 150 milion lekë të reja, ku sipas Vokshit, përmes falsifikimit të recetave dhe vulave të mjekëve, 7 farmaci kanë përfituar afro 1.5 miliard lekë. Një rjet i mirë organizuar drejton vjedhjen më spektakolare, këtë herë jo në një bank, por në shëndetësi, pikërisht në fondin e sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Plot 1.5 miliard lekë në vetëm një vit është dëmi ekonomik i raportuar nga grupet e kontrollit të vetë kryeministrit. Dhe është mbajtur i fshehur nga vetë ai. 1.5 miliard lekë vjedhur përmes recetave fallse të ilaçeve të rimbursueshme që duhet të shkonin kryesisht për njerëzit në nevojë. Brenda 3 muajsh lindën Express, farmacinë ekzistente, që qarkullonin miliona euro me vula dhe receta mjekësh të falsifikuara. Prej një muaji mbi tavolinën e kryeministrit Rama gjendet një raport që mban informacione shumë të rëndësishme edhe rreth pikërisht vjedhjes spektakolare në fond, ndaj ministri i shëndetësisë sot duhet të jap dorëheqjen për këtë skandal të fshehur në kasafortat e korrupsionit, ku qarkullojnë miliona euro nga skema e fondit për barnat e rimbursueshme. Ndërkohë ministri i shëndetësisë Ilir Beshaj, në reagim të këtij denoncimi tha se raport kontrolli për abuzimet me barna i është dërguar prokurorisë. Zonja i bëri thirrje prokurorisë. Po padin fondi ka bërë prej javësh prokurori. E ka bërë prej javësh padin fondi prokurori. I kam ftuar unë kompanit përfaqësues i kam thënë, ballafaqoni informacionin, ja çfarë rezulton dhe çfarë sillni ju. Dhe ndërkohë ky ballafaqim Bedri është prokurori për raportin. Ta thash ka javësh është atje. Dhe kjo është arsye që sot kemi vënë vetëm në 5 muaj më shumë gjoba sa që nuk ishin vënë nga fondi në 8 vjetë. Kryeministri nuk ka marrë deri më sot asë një hap për të zbatuar konkluzionin e njësisë auditimi që ai vete ka ngarkuar. Ju, zoti ministër, sot duhet jepni dorëheqjen dhe dorëzoni në prokurori për këtë që keni bërë. Zhvillimet e fushatës elektorale dhe riciklimi i premtimeve të pambajtura të 2013-ës ishin burim akuzash dhe kundër akuzash në seancën plenare të sejintes.